Dhe për politikën në këtë fillimjave dhe zhvillimet e pritshme, do të ndajmë një bisedë sot me producenten ekzekutive në A2 CNN, Merita Haklaj, mirë se vjen. Mirë se gjeni, Nisa. Për ta nisur me situatën Partinë Demokratike, PD-s në KQZ, asnjë prej palëve nuk është regjistruar në zgjedhje, janë jashtë të dyja. Celibashi nuk pranon Berishën si kryetar partie, nga ana tjetër kërkon nga Lulzim Basha që të bëhet i gjallë për të firmosur dokumenta. Grupimi Ali Behet këmbgul ndërkohë që nuk do të çojë asnjë dokument tjetër shtes përveç sa atyre që ka dërguar me firmë të Bashës apo jo. A rrezikon Partia Demokratike në mes të kësaj situate që realisht të mbetet jashtë zgjedhjeve? Nuk besoj se do shkojmë deri në momentin që Partia Demokratike nuk do të jetë në zgjedhje, më shumë më duket moment procedural i regjistrimit të Partisë Demokratike. E para është edhe personal në kuptimin që Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve është një individ që do të vendosë nëse do ta regjistrojë apo jo këtë parti apo një tjetër, dhe në rastin kur ka një konflikt të pastër dhe të hapur në Partinë Demokratike se kush e drejton Partinë Demokratike, edhe nëse mbështetemi tek qëndrimet e zotit Celibashi që ai e përcakton Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike, kryetar të antarësisë, por me ligj në gjykatë rezulton Lulzim Basha, është një moment, ndoshta edhe një lloj zgjidhje që e gjithë vendimarrja mos të jetë në dorën e një individi, por që janë shkallët e tjera, siç është Komisioni i Ankesave apo Sanksionave apo Kolegji Zgjedhor që në finale do të vendosen. Megjithatë, do të vendosen apo jo? 15 marsi a fati i fundit, do të shfrytëzohen këto 48 orë? Ne kemi pas raste që me marrëveshje partish politike janë regjistruar për te gjitha fatëve si që ndodhi në 2017, që ka u kritikua dhe nga odiri atëherë më njëra se si ndodhen, por ato ishin raste edhe më ekstreme nisur nga afatet, tashmë besoj që është moment të vetëm procedurial, Lirian Celibashi do shprehet nëse do regjistroj apo jo Lulzim Bashën. Dhe besoj që është çështje interpretimi, nëse deklarata që duhet të firmosë kryetari një partie politike që nuk do të blejë vota në zgjedhje, është mund të delegohet apo nuk mund të delegohet. Në çdo rast, vendimarrja e zotit Celibashi, ajo vendimarrje që pret kasi, siç theksoi gjatë ditës së sotme, merret në vijim dhe më tej ndiqen të gjitha hallkat dhe të gjitha ankimimet e tjera si nga grupimi Ali Behaj, i cili ka një argument në kuptimin që Lulzim Basha ka dhënë dorëheqjen publike nga drejtimi i Partisë Demokratike, dhe me letra zoti Celibashi dhe institucionet e tjera do i referohen në regjistri që është në gjykatë, ku i regjistruar si kryetar vazhdon të jetë Lulzim Basha. Nuk ka një kërkesë për çregjistrim nga grupimi Ali Behaj apo nga zoti Basha, edhe nisur nga fakti që çështja është në proces dhe në gjyqësor e gjitha, dhe ndërkohë ne nuk kemi një regjistrim, le të themi, në gjykatë, nuk është hedhur vendimi i zhukrit në regjistrin e partive që pala e Sali Berishës të ketë edhe një argument më të fortë shtesë përveç faktit që ka aktualisht që vendimi i zhukrit ende nuk është hedhur plotësisht poshtë, përderisa nuk kemi akoma të zbardhur vendimin e apelit. Dhe në këtë rast Celibashi më mirë e delegon edhe vendimarrjen finale për regjistrimin e Partisë Demokratike në forume të cilat kanë disa anëtarë që vendosin me një shumicë të caktuar votash, dhe në këtë rast të zgjidhet edhe momenti i tij. Pasi do ishte targeti i parë i sulmit nga të dy palët, siç në fakt ndodhi edhe me atë vendim të ndërmjetëm, ku Sali Berishën nuk e pranoi për shkak se nuk është në gjykatë, dhe Lulzim Bashën e njohu si kryetar të Partisë Demokratike për shkak të emrit të tij në gjykatë, por që kërkoi këtë moment procedural të plotësimit, qoftë autorizimi që duhet të jetë i plot specifik për zgjedhjet e 14 majit, qoftë edhe të deklaratës që duhet të firmos kryetari i një partie për angazhimi solemn që nuk do të blej vota në zë fushat. Nga 3 marsi, nga vendimi 3 marsi, deri më sot paskën në këto 10 ditë të fundit, kemi folur për dy parti demokratike, grupi i rithemelimit edhe grupi i drejtuar nga Enkelejt Ali Behaj si kryetar në detyri grupit parlamentar. Pjesa më e madhe e demokratëve, e atyre që përbëjnë sot Partinë Demokratike, të paktën i mbajnë mend për 20 vitesh së bashku, disa mund të kenë kontribute edhe më gjatë ndër vite. Kaq e vështirë është që këta njerëz që kanë punuar bashkë në dy dekada apo edhe më shumë të bëhen përsëri bashkë, të gjejnë një mundësi zgjidhje apo nuk ka më asnjë.
Pra 14 maj do t'jetë dita kur përfundimisht e ndan Partinë Demokratike. Apo e kemi tashmë të ndarë? Ne kemi shtruar dhe disa herë këtë pyetje dhe përgjigjur disa herë kësaj pyetje, por në politikë kur mos thuaj kur. Megjithatë, situata është tetë komplikuar për shkak të çështjes në gjykatë dhe proceduralisht, dhe për shkak të qëndrimit të Engelit Alibeajt kundër bashkëpunimit me Sali Berishën dhe ndërsjellta e Sali Berishës kundër bashkëpunimit me Engelit Alibeajt. Ne kemi parë plot deputet të angazhuar apo drejtues vendor që duke konsideruar këto si zgjedhje lokale, të angazhohen për të mbështetur kandidaturat që mund t'jenë fituese në bashkitë të caktuara ndaj kandidaturave të mazhorancës, por nuk kemi, le të themi, nga mënyra dhe deklaratat e dy krerëve të grupimeve aktualisht, kemi një qëndrim të prerë kundër bashkëpunimit. Si që shprehe dhe Jorida Tabaku parambledhjes kryesisë dhe të deputetëve që thirrje Engelit Alibeaj javën e shkuar, nëse do ketë vullnet mekanizmi se si mund të bashkëpunohet, mund të jetë edhe tek fleta e votimit, të qoftë për këshilltarë, qoftë për kandidatët, pra në çdo rast janë votat e demokratëve apo të mbështetësve apo të atyre që në ditën e votimit do përcaktojnë se cilit kandidat do t'i japin votën. Momenti është procedural si do regjistrohen kandidatët e Engelit Alibeajt, a do gjej kandidat, kush do jenë, ata do t'jenë rival të kandidatëve që kanë kohë tashmë që janë në terren dhe po bëjnë fushat që janë kandidatët e zgjedhur përmes primareve nga Partia Demokratike e Sali Berishës, e drejtuar nga Sali Berisha, dhe zgjidhja e të gjithë ekuacionit të daljes së Sali Berishës në zgjedhje për të mos humbur gjithë të moment që ai ka realizuar gjatë gjithë këtij viti, që kur që nga 11 dhjetori le të themi, por edhe që në momentin e mbledhjes së firmave të strukturave të antarëve të Kuvendit Kombëtar për thirrje në Kuvendit Kombëtar 11 dhjetorin dhe më vijim në të pak këtën 5 procese zgjedhore me radhë angazhimi i gjithë strukturës për të arritur tek momenti final dhe për të bërë pjesë një gare. Ti the, a do të arrije Alibeaj të gjej kandidatët, por a është ky një moment i mirë për grupimin Alibeaj, duke qenë se i di kandidatët që do të cilët do të garojnë me Berishën për 14 maj, di kandidatët e Ramës, i ka studiuar mendon pak, e ka studiuar pak terrenin se çfarë kandidatësh mund të ofrojë përballë dy grupimeve të tjera? Dy janë sfidat. E para është sfidë emri. Dhe e dyta është sfida ati e mri për të përfshirë në një gare elektorale kur dihet kush janë kandidatët më të fortë. Zëjmë kandidati mazhorancës dhe nëse i referohemi leksionit e 6 marsit, një leksion nga i cili edhe Lulzim Basha pa deklaruar që duhet të nxirën mësime, ku Partia Demokratike në atë kohë me Lulzim Bashën kryetar u rëndit e treta, është sfidë për ata që të angazhohen. Dhe nëse jemi në formulën pasaj që rëndësishme është pjesëmarrja në garë, okej, se cili ka të drejtën e vetë që të zgjedh vetë se si do të përfshihet në garë. Por të dy sfida për Engelit Alibeajt janë, nëse Sali Berisha ka sfidën se si do të futet në zgjedhje, duke qenë që nuk regjistrohet si Parti Demokratike, si që ka kërkuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me Sali Berishën kryetar, do dalim në skemat e manovrimit që po përpiqet ti bëj me Ilir Metën apo me aleat të tjerë të dhe sot tha që frytet e para janë marë, po meren, pa specifikuar se çfarë pëndon. Okej, po që unë kam përshtypjen që në varësi të vendimit të gjykatës, për apo kunder për sëri këto diskutime do duhet të ishin bërë më herë dhe paraprakisht, qoftë me Ilir Metën, qoftë me përfaqësues të tjerë. Megjithëse aleatët kanë qenë vazhdimisht në dilemën dhe në përpjekjen e vazhdueshme që Partia Demokratike të jetë si e tërë dhe bashkëpunimi të jetë me Partinë Demokratike si e tërë. Edhe Fatmir Mediu këtë betejë kryesore ka pasur gjatë gjithë kësaj periudhe se si të mund të vendosen ura bashkëpunimi mes dy grupimeve, edhe për të dalë tek pyetja që bëre pak më përpara Denisa, ka që vështirë është për demokratët që të bëjnë marrëveshje mes vetës dhe për të mos i lënë fushë të lirë kundërshtarit. Për të mos i lënë fushë të lirë kundërshtarit, por cili duhet të shkojë ku? Dhe kush e ka Partinë Demokratike sot faktikisht? Kryetari antarësisë quhen Ilirian Celibashi dhe çfarë quajmë parti politike të kë fundit, atë parti ku janë antarët, apo atë parti kur është një vendim gjykate.
Nëse do kishim pas një vendim të hershëm gjykatë, do të kishe, e kemi theksuar disa herë, do të kishte qenë një rrugë shumë më e pastër për demokratët për të vepruar dhe për të manovruar se sa tashmë në limitet ekstreme, ku gjërat do shkojnë për t'ju dhënë prioriteti kësaj këtij grupimi të Alibeajt, që zyrtarisht është Partia Demokratike e Shqipërisë, për të përfshirë në një garë që ende nuk ka kandidat, ka kohë për të pasur kandidat, sepse edhe zyrtarisht as Partia Socialiste nuk i ka shpallur, por do jetë sfide vështirë, sepse do jetë garë mes demokratësh tek e fundit, dhe kur demokratët janë të përçarë dhe opozita është e përçarë, do duhet të sfidojë majorancën që është më unifikuar dhe më e bashkuar në këtë situatë për të konfirmuar. Për të mos shkuar tek rezultati i 6 marsit, pra që grupimi Alibeajt, por në atë kohë i drejtuar nga vetë Zoti Basha, për të mos marrë të njëjtin rezultat. Mendojnë që Alibeajt mund të veprojë ndryshe këtë herë, mund të zgjerojë edhe koalicionin, pjesë të cilës tjetër e Partia Demokratike, për të marrë një rezultat më të mirë, paktën nga 6 marsi. Varet se si mund kush bind më shumë aleatet për të zgjeruar dhe çfarë potenciali në elektorat kanë aleatet. Aleatet do duan vende këshilltarësh, ndonjë kandidat për kryetar bashkie, do më thënë, është sfidë emrash dhe është sfidë numrash tek e fundit dhe në finale ku është lëvërdia politike e secilit aleat për të përfaqësuar. Pasi si zgjedhjet vendore për partitë vogla veçanërisht janë një matse tek ajo që kemi thënë gjithmonë, jo vetëm për partitë vogla, por edhe për të mëdhaje, po aq është le të themi mundësia e partive të vogla për të treguar veten, sa vende mund të marrin ata në këshillat bashkiake. Dhe e gjitha është tashmë e fokusuar tek tryezat e diskutimit për marrëveshjet që do të lidh. Sali Berisha me Ilir Metën dhe me aleat të tjerë apo Enke Leda Libeaj me aleat të tjerë pasi përjashtohet në këtë rast bashkëpunimi me Ilir Metën, edhe politikisht, por edhe mundësia është kategorike e pamundur për shkak se refuzon Ilir Meta në këtë rast. Po partitë të tjera të vogla mendon se mund të bashkohen më vete, pra nga gjithë kjo situatë në Partinë Demokratike, me shumë gjasë do të përfitojë Partia Socialiste Edi Rama, por është ky një moment edhe për partitë tjera të reja, të vogla, për të dalë në sipërfaqe? Është, të më thënë, gjithmonë është një moment, po nuk e di se sa mund të dalin në sipërfaqe. Megjithatë, letrat janë të gjitha të hapura. Së pari duhet Enke Leda Libeaj që të deklarojë kandidaturat, që tani ka pasur pikë pyetjen për mënyrën se si janë shpallur disa kandidime, pasi për të shpallur kandidaturat ose do bësh primare ose do bësh një proces që zoti Alibeaj thotë ne kemi mbyllur që në 2021-shin kemi marrë emrat e preferencat për jo vetëm për deputet, por edhe për kryetar bashkie, kështu ka qenë udhëzimi atëherë. E mbani mend atë mënyrën e marrjes së preferencave duke skualifikuar, le të themi, po jo duke kualifikuar diçka që e mërziti antarësinë në aso kohë. Por një proces aktual nuk ka, pse, sepse thash, Enke Leda Libeaj ka të vështirë që të gjej emra të cilët janë të fortë dhe përfshihen në garë. Ka asgjë nga plana që ishte gati duke thyer Hersin dhe është në Mallakasër, është zona e vet elektorale, le të themi, ai është bastioni i Enke Leda Libeajt, nëse mund të konsiderohet bastion. Por kandidatet e tjerë mëtej dhe ta kenë shumë të vështirë për të fituar të rend dhe për të qenë ata të dytët ose të parët, le të themi. Dhe është fatkeqësi kur e mendojnë që përsëri Partia Demokratike pas zgjedhjeve të pjesshme të 6 marsit do jetë përsëri në këtë lloj llogarie, nëse do jetë e dyta, e treta apo në ndonjë bashki edhe e para, për shkak që sepse nuk arriti të gjej gjuhën e përbashkët. Pati një tentativë, por përsëri edhe nëse do kishte pasur, le të themi, marrëveshje, përsëri vetë Lulzim Basha në radhë të parë dhe vetë Enke Leda Libeaj janë kundër bashkëpunimit me Sali Berishën dhe i qëndrojnë edhe asaj linje që e kanë deklaruar që në fillim. Le të themi, ka një presion të hapur të ambasadës amerikane që Sali Berisha të mos mbështetet. Dhe në këtë rast jemi
në mënyrë deklarative dhe të hapur që Engeleda Libeaj, Lulzim Basha dhe individ të tjerë janë te kjo. Nuk i jepet përparësi dhe mënyrë, le të themi, nuk i jepet krah një lloj aktivizimi të mëtejshëm të Sali Berishës, duke legjitimuar atë edhe që të futet në zgjedhje. Deri ku shkon ky ndikim, mos të flasim për ato që ngelen në kuadrin e atyre që ne bisedojmë gjatë gjithkohës apo në nivelin të thashethemeve. Faktet janë që Lulzim Basha në gjykat nuk është tërhequr nga regjistri i partive, ka vetëm një proces gjyqësor të Edit Harxhi që kërkon që ta çregjistrojë sekretari partive nisur nga fakti i njohur botërisht dhe i deklaruar edhe nga vetë përfaqësuesi i tyre ligjor. Ju kërkuan prova, është ajo provë që në faktin Drit Sefa i dërgoi komisionerit shtetëror të zgjedhjeve që unë nuk të sjell një deklaratë të firmosur nga kryetari Lulzim Basha sepse dihet botërisht që Lulzim Basha ka dhënë publikisht dorëheqje nga kryetari i partisë dhe si rrjedhoi duhet të mjaftohet me deklaratën e firmosur siç është dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve para se Basha të jepte dorëheqjen. Jemi thuajse 2 muaj larg lokaleve të 14 majit, por nëse e bëm krahasimin me 6 marsin e vitit të shkuar apo 6 mars 2022 me 13 mars 2023, si mendon se kanë ndryshuar balancat e forcës në Partinë Demokratike? Është rritur grupimi i Berishës apo është rritur grupimi i Ali Bejajt? Grupimi i Ali Bejajt nuk ka rritje. Në mos të themi ka reduktim. Sali Berisha ka Partinë Demokratike dhe faktikisht kjo dihet, është e qartë. Pati gjithë ato konfirmime me lista antarësie, me të regjistruar, me forumet të mbledhura, mbledh kryesi, mbledh këshill kombëtar. Nga zoti Ali Bejaj nuk kemi një mbledhje të këshillit kombëtar. Kryesia nuk është siç ka qenë dhe përrjedhoi bën kryesin bashkë me mbledhjen e deputetëve së bashku. Pra, Partinë Demokratike sot e ka Sali Berisha. Por Engeleda Libeaj ka gjykatën. Në këtë rast do jepet letrave dhe atyre çfarë figurojnë në gjykatë përparësi, pavarësisht se politikisht dhe një garë elektorale mund të mos e pranoj këtë element pasi duket si një kufizimi një të drejtë të një subjekti të caktuar politik që të marë pjesë në zgjedhje. Kështu që betejë vazhdon. Ka ende kohë deri në 14 maj nëse mund të ketë një manovrim të demokratëve për të zgjidhur skemën edhe në këto rrethana ku janë, në mënyrë që finalja është vota me 14 maj, cilët janë kandidatët që do mbështeten dhe kush do t'i mbështesë ata pavarësisht mënyrës dhe skemave të përfaqësimit në garën elektorale. E qartë, do të kemi zhvillime në 2 muajt në vijim. Faleminderit Mirta, si gjithë një kënaqësi. Faleminderit Denisa.